Në një udhtim në fshatin Plan të Dukagjinit, çdo gjë është e vështirë. Të vetmit persona që vizitojnë këtë zonë janë prifti dhe murgeshat. Vështërsi që ndeshen këta banor të këtyre zonave janë të mëdha. Rruga që të shpije në vendin fshatin Plan, vetëm e tillë mund të quhet. Banorët shprehin se në këtë zonë çdo gjë mungon. Po, kjo rrugë kështu ka qenë gjithmonë kështu? Kështu ka qenë, paret paguhen kush se godit. Po, gjatë verës, dalin banorët kështu që... Dalin. E turist? Ja, nuk ka turista, ka s'dalin turista. Dalin krah tjetër. Shkollë ke marru? Po, po. Të mesme? Ja, nën jetë shkollë. Po, nuk ka shkollë të mesme? Ja, me pas nuk. Ka pas shkollë? Ja, ja. Po, tjertë shokë, pra, sa banor, sa mund t'jenë banor në këtë zonë? Ska shumë, se ka nikë, nuk. Pse? 25 shpinë, është. Pse ka nikë? Ka nikë, prej, ska rruga, ska. Rruga shumë e kezë, e? Po, po. Këtu ka kanë 150 shpi, aty e deri këtu, një aty, grykën grykë. Ta shti mund t'jen 30 shpi, 4 shpi, s'ma, arrmajnë e se janë matit. Ha? Po, mese merën, mese e toni? Mese e toni? Njështu pra me halë dhe me funë, njështu, si të tanë. Po, kështu, mjek e energji elektrike këto e keni pa? Ja, energji elektrike nuk ka, asë mjek, mjek është për rinat i poshtë. Po ta shtje shtirë është, rrugë e makinës që si është, drita s'ka, shnetësia me halle, një shto e që. Të mëngon shkolla, mëngon spitali, mëngon një të gjone mëngon, që të shesi si ven është veni mjë botë. Po rruga? Po rruga të shkarë, po nuk është në arë kakahe, po nuk është rrugë si duhet. Të mëngon rruga se nuk po mërë maksa kush me godit këtë rrugë. Edhe nga si fshat s'po marrën masa me unë letarë. Gjënë token të ujë, qka e keni mbjellë? Unë mirë Kolombas, mirosh, qep, kartol, pjesë e shërblim. Për vete apo rrëndë për shqipë? Ja, për vete. Ne me bujësim, mos gjantë jetë. Keni moni familje? Po. Po keni gjantë jetë që të merën? Ja. Shoqë, ake? Pa. Keni kë mosha jodë? Po. Për afërsisht, kur keni qenë ma vogël, ato shoqet të juve që qeni shëqur në shkollë, janë gjitha këtu apo? Ja. Ku kanë? Në Shkodër. Po, ju nuk keni pa përpjekje të ikni në Shkodër, si familje? Po, s'kena dhe mundësi, ne atje rrim, po dalim për vera, shoqë. Verës delim? Po. Ju përqen këtu vera? Po. Ka 10 vite që bëj këtë rrugë dhe asgjë s'ka ndryshuar. Shprehet kështu Mark Kadarja, drejtues i Furistradës, mjeti të vetëm që mund të arrijë në këtë zonë. Rruga është shumë e vështirë, shprehet ai. Terreni i thyer, çka është edhe arsyeja e kryesore që detyrojnë banorët të largohen çdo ditë. Kjo pjesë që bëjmë na është filma sprekalit deri në Kir është mjaft amortizuar, por edhe këto dytësoret pre Kirit në Gjanallën Plan janë mjaft amortizuar. Shihni në dallim, a ka banorë që vazhdimisht largohen prej këtyre zonave? Për yllën e dimrit faktikisht nihet paksimi, e kjo për yllë ndoshta që i nxit pak me ardh. Me palli herë shpinë dallin. Për yllët e verës po, shifen mjaft turistat që vijnë. Pra duket se ka një interes. Më ndaj kuptohet turistat edhe me shpirtin aventurës ose më dhe gjajnë atë knatësinë eksplorimit ashtu të aventurës në kalim, për ta është bukura diqa veçantë, vinë nga vene zhvillume dhe i duket një diqa interesante. Zona e Dukagjinit është ndër zonat më atraktive se e përket zhvillimit të turizmit, por që mungon tërësisht infrastruktura nevojshme për zhvillimin normal të zonave. Zona e Dukagjinit është një nga zonat më atraktive sa i përket Alpeve Shqiptare. Banorët e këtyre zonave shprehin paknaësitë e tyre sa i përket mungesës së investimeve në infrastrukturë. Ajo çka shihet qartë është se rrugët lidhëse të fshatrave të komunave të ndryshme të Dukagjinit, secili nga ato mbart mbi vete histori të trishtueshme dhe nuk mund të shpëtosh nga lapidare të cilët shpeshherë kanë mbjell edhe trishtim dhe vdekjen e familjet e shumë banorëve të këtyre zonave. Banorët e zonave të Dukagjinit kërkojnë që të vihet dorë në infrastrukturën rrugore që të mund të gjallërohen sërish këto zona dhe këto fshatra të cilët nga dita në ditë po braktisin. Për TV1 Channel, nga fshati Pog i Dukagjinit, Simon Shkreli.